Në historik për kurorëzimi e fundit të 70 vjet përpar. Kështu për që për shumë njërës ku është i pari e tyrë. Mbreti Charles u be mbret në ditën kër vëdeq mbretëreshë Elizabeth një vjetë për pare, kështu që sot është vetëm një ceremoni. Po kurorëzimi është një traditë mbë 1000 vjeqar. Dhe familje mbretëro britanik është një vetëmja në Europë që e nëbët kurorëzime. është një ceremoni fatër me kruën e kishës e Anglisë, dhe grua e Charles, Camilla, do të behet Queen Consort. Do të jenë 2300 të fëtuar, duke përfshirë politikanë, mbretë dhe mbretë reshë nga gjithë Europa, dhe celebrity edhe një refugjat sirian. Meghan, nuk do të jetë aty pasi si çdo familje ka disa problema. Elis, duke ti të dandë, ishë shumë e bukur kjo që the.